Mirëmëngjes! Ashtu siç është traditë virtytshmërie në Time Center, ditën e nesërme, datë 13 maj në orën 5 do të organizojmë festën e abetares. Do të organizojmë festën e abetares me spektaklin Traditë me klasat e para të programit passhkollor në Time Center. Klasat e para që për ne zë një vend shumë të rëndësishëm. Janë hapi i parë dhe burimi i frymëzimit ku rritet after school-i jonë. Klasat e para, ku na është dashur të bëjmë prindin, mësuesin, shokun dhe shoqen, psikologin dhe edukatorin, na është dashur të jemi një krah mbështetës, na është dashur të jemi krahu i atyre që janë drita juaj e syrit, frymëzimi jonë, besimi juaj, përgjegjësia jonë. Ditën e nesërme do të kemi spektaklin Traditë që organizohet prej vitesh tashmë ashtu siç ne dim ta bëjmë, gjithmonë të parët dhe me ide origjinale. Do të kemi lot, emocione, surpriza dhe spektakël. Për të gjitha, na ndiqni në të gjitha rrjetet tona sociale dhe në kanalin dhe bibliotekën tonë virtuale në YouTube. Gjithashtu, ju rikujtojmë që po vazhdojmë me regjistrimet me ofertën sezonale për të gjitha ciklet dhe programin tonë të studimit passhkollor. Po vazhdojmë me regjistrimet për ciklin çerdhe, kopsh, parashkollor, programin e studimit passhkollor dhe kurset profesionale, gjuhët e huaja, informatik, arte, sporte me radhë. Nga data 1 qershor na pret sezoni veror dhe kampi veror. Surpriza të bukura na presin. Kujdes, zgjedhja juaj sot përcakton të ardhmen e fëmijës suaj nesër. Zgjidhni me kujdes. Kur themi standard për kujdesje dhe cilësi, zgjedhim Time Center. Falasi mund kushtoj. Të mësosh kur nuk është vonë. Na ndiqni nesër në orën 5. Faleminderit, Abetare.